Të e jashtëzakonshme. Kjo nisme është ndërmarrë në datën 15 qershor, kur vendi ka qenë në kushtet e gjendjes së jashtëzakonshme. Pra ndërmarrja e kësaj nisme nuk mund të realizohej në atë moment, duke u zbatuar masat e jashtëzakonshme që në rastin konkret ishin në aplikim si rezultat i gjendjes fatkeqësisë natyrore. Pse ndalimi i koalicioneve është antikushtetues? Ndryshimet që synohen të bëhen në mënyrë të njëanshme dhe antikushtetuese, Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, jo vetëm që janë depozituar dhe po shqyrtohen në kundërshtim me kërkesat e kushtetutës, por edhe për nga përmbajtja thelbësore, ato bie ndesh me parashikime të qarta të saj. Kushtetuta në nenin 96 njeh qartë koalicionin e partive politike, kur sankcionon në paragrafin e parë të saj se Presidenti i Republikës në fillim të legjislaturës, si dhe kur vendi kryeministrit mbetet vakant, emëron kryeministrin me propozim të partisë ose koalicionit të partive që ka shumicën e vendeve në kuvend. Ndryshimet e propozuara, nëse vazhdojnë të shqyrtohen dhe të miratohen, përveç antikushtetshmërisë së procesit vetvete, do të krijojnë përplasje të fort edhe me këtë dispozit që njeh kompetencën presidentit të Republikës për emërimin e kryeministrit që ta pranoj nga partia apo koalicioni që ka marrë shumicën e vendeve pas procesit zgjedhor. Pra parashikimi i nenit 68 kushtetutës që po synohet të ndryshohet, me justifikimin absurd se ka qenë një ndryshim i bërë në vitin 2008 në nxitime sipër dhe se koalicionet mund dhe duhet të parashikoheshin vetëm në kodin zgjedhor dhe jo në kushtetutë, bie poshtë në raport me parashikimin e fort të nenit 96 të kushtetutës, që nuk është ndryshuar asnjëherë, as në 2008-ën dhe as në 2016-ën, dhe që një qartë organizimin e partive politike në koalicione. E theksoj edhe njëherë se nenit 96 të kushtetutës, si një dispozit tepër thelbësore për formimin e qeverisë, është vendosur që në referendumin e vitit 1998 nga populli shqiptar dhe është i paprekshëm. Presidenti i Republikës çmon se kushtetuta është ligji themeltar i shtetit dhe nuk mund të trajtohet si dokumenti më pavlerë që mund të ndryshohet në mënyrë të njëanshme dhe pas një diskutimi gjithë përfshirës, thjesht për arritjen objektiveve të ngushta politike të momentit të një force apo individve të caktuar. Një sjellje e tillë e njëanshme thellon edhe më tej jo vetëm konfliktin politik në vend, por edhe atë institucional për masat e cilit kanë qenë kaq shqetësuese për gjithë qytetarët tanë, po ikosisht edhe për partnerët tanë. Si garanti kushtetutës dhe unitetit të popullit, u bëj thirrje të gjithëve për përgjegjshmëri dhe reflektim, dhe i kosisht siguroj gjithë qytetarë do të ushtroj gjithë përgjegjësitë e mia kushtetuese për të frenuar, për të paralizuar dhe një kosisht edhe për të zhvlefsuar një veprim të tillë të paprecedent në tre dekada pluralizëm. Një akt i tillë i njëanshëm nuk do të njihet nga institucioni presidentit të Republikës, që përfaqëson unitetin e popullit dhe që është i vetmi garant institucional i mbrojtjes kushtetutës që funksionon aktualisht në vend, pa ju përmendur edhe faktin që gjykata kushtetuese është në atë gjendje që e dini shumë mirë, vetëm jo për faj të presidentit të Republikës. Atëherë, tani keni radhën ju, ndoshta u zgjata pak, po këto do t'i keni edhe zyrtarisht, mendoj që janë të rëndësishme, kushtetuta shumë e rëndësishme, kodi zgjedhor shumë i rëndësishëm, rregullorja kuvendit janë shumë të rëndësishme, mos harrojmë që kodi zgjedhor dhe njëkohësisht rregullorja kuvendit gjithmonë janë miratuar me konsensus në Republikën e Shqipërisë, sepse nuk ka të bëjë me faktin se kush ka shumicën, por ka të bëjë me faktin se do të jenë garant të një gare gjithmonë të barabartë në të ardhmen midis palëve.
Mbrojtësim edhe nga syri televizion. Zoti President, që prej fillimit të marrëveshjes, por edhe sot, ju e keni përshëndetur atë dhe keni kërkuar miratimin e kësaj marrëveshje, edhe si pjesë e një kushti që Shqipëria duhet të plotësoj për të vazhduar rrugën e saj për integrimin në Bashkimin Evropian. Po ndërkohë edhe sot e theksuat që Kuvendi i Shqipërisë ka vetëm 82 deputetë lishëm. Si mund të votohen këto ndryshime në kodin zgjedhor kur ato kërkojnë 84 vota? Dhe pyetja e dytë, do të ju lutesha për një përgjigje të drejtë për drejtë. Ka pasur një deklarat kryedemokrati Lulzim Basha, i cili thotë se ka marrë një ofertë nga kryeministri Edi Rama për të në këmbim të heqjes së koalicioneve, zoti Rama të bëhet president dhe zoti Basha të jetë kryeministër. A ka pasur një ofertë nga ana e kryeministrit edhe ndaj jush? Faleminderit. Faleminderit. Për çështën e dytë nuk dëshiroj të përgjigjem, jo për shkak të mungesës respektit për ju, po për të mos u shmangur nga thelbi i çështjes. Ju më thoni mua që mos ka ndonjë kontradikt midis asaj që unë them që Kuvendi ka vetëm 82 deputet plotësisht legjitim, duke përfshirë dhe 3 deputetët e opozitës që me të drejtë bën shumë mirë që nuk u larguan. Dhe ndërkohë që unë do shta dhe firmos ligje me 84 apo mund të pranoj një marveshje të tjilë kështu me radhë. Ju kërkoni perfekcion kushtetues ligjor procedurial nga Presidenti Republikës, i cili ka qënë dhe mbetet shëmbulli më i mirë i respektimit në frymë dhe në gërmë të kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, të çdo ligji, të çdo konvente ndërkombëtare, dhe kërkoni ta vendosni presidentin në një situatë jo perfekte, duke harruar që presidenti i Republikës, që kur është hedhur, ideja e marrë e djegjes mandateve, ideja e marrë e djegjes mandateve ka qenë publikisht kundër dhe ua ka thënë sy të gjithë atyre që kanë hedhur dhe atyre që kanë bërë në kundërshtim me vullnetin e presidentit të Republikës. Një. E dyta, presidenti i Republikës e keni te Deutsche Welle, se ka qenë Gjermani ku ka qenë, se po të ishte këtu presidenti i Republikës, nuk ishte parlamenti ky që është sot. E kanë bërë fakt kryer, bravo qoftë. Të dyja palëve dhe tre palëve. Edhe atyre që i bekuan këto zvendësime me urgjencë. Prezidenti i Republikës ka bërë qartë, ka thënë qeveria të bëjë dy hapa mbrapa dhe opozita të bëjë një hap mbrapa të mos shkojë drejt djegjes mandateve. Dhe njëkohësisht, po ka bërë qartë edhe diplomatët e këtu që kjo që po ndodh është edhe antikushtetuese dhe do të sjellë një krizë shumë të rëndë. Dhe nuk kam dalun t'i bekoj zvendësimet e deputeteve që ka ndodhur kështu siç i them unë këtu, dhe që nuk ka njerëz dot këtu dhe ku do në botë që të thotë që këto nuk janë të vërteta. E vetëmja gjë që mund bënde Prezidenti Republikës në një situatë tillë është që ta linte edhe këtë institucion. Apo jo? Dhe ka dy vjetë që provokohet nga gjitha drejtimet për ta lënë dhe këtë institucion që është i vetëmi institucion plotësisht legjitim sot në Republikën e Shqipërisë për fatkeqë. Për llogari tjerë, ua kam thënë, po ju i harroni, në një ditë tjetër flasim. Tani jemi për gjë tjetër. Ndryshimet kushtetuese mund të bëhen vetëm me një dakordsi totale, siç u bën kur ishte presidenti kryetar i Kuvendit të Shqipërisë me 140 vota. Së dyti, në propozimin tim për kryeministrin Rama, me qëllim që të përshpejtonin procesin e integrimit të Europian, ju e keni të qartë, besoj, në 8 prill, se çfarë thuhet, në rast se duhen ndryshime për çështjet të cilat kanë të bëjnë me prekjen e paketës së reformës në drejtësisë për shkak të problemeve që janë vënë në re në zbatimin apo në implementimin, dhe për çdo çështje të tillë, pra të rëndësishme, jo për ligjet të thjeshta, kjo gjë duhet bërë në
mënyrën më të gjerë konsensuale, si që thot me të drejt edhe vetë raporti i fundit i Komisionit të Venecias, që përcakton shumë qartë rrugën edhe mënyrën se si këto çështje bëhen. Ajo platform u injorua, se ju e dini pasaj, zhvillimet që ndodhën me teatrin edhe me gjithë estradat e tjera, çështje e tyre, por presidenti punon në këto rrethana që nuk i ka krijuar presidenti. I ka krijuar parlamenti, i ka krijuar opozita që iku nga parlamenti dhe që nuk duhet ikte, i kanë krijuar dhe disa ndërkombëtar që kanë nxitur konfliktin artificial në Shqipëri dhe për fat mirë pjesa më e madhe e tyre nuk janë sotu. Megjithatë, unë nuk jam këtu për këtë çështje. Unë jam këtu për 15 pikat. Dhe në këtë drejtim besoj se ju bëra të qartë të gjithë se cila është situata në raport me kushtetutën, me ligjin dhe me gjithçka që ka të bëj me lishmërinë në këtë vend ku po vdesin njerëz, ku po infektohen njerëz masivisht dhe ku shpiken konflikte të tilla dhe ngjarje të tilla kaq të shëmtuara, të cilat jo vetëm mund të gjysin vendin në një izolim tepër dramatik dhe palajmërimet kanë qenë edhe janë tepër të qarta, por njëkohësisht edhe mund të jenë interes gjithë atyre që kërkojnë trazira në Shqipëri në këto momente të rëndësishme për gjithë shqiptarët në rajonin tonë. Besoj se përgjigja ishte e qartë. As nuk ka thënë presidenti i kin, përkundër as ka thënë mos ikni. Përkundër as ka thënë mos ikni dhe është një gabim shumë i rëndë nëse ikni. Se presidenti nuk ikën, ja këtu është presidenti. Duan ta heqin kur duan vin. Këtu është presidenti. Edhe populli aty është në 2 mars. Ju nuk e dëgjoni, po unë dëgjoj çfarë thon. Shpërndaje, shpërndaje. Kam që nga 2 marsi që nuk më ikën kjo. Po, më fal, po patjetër, dhe tregojmë edhe kompetencën, siç kanë ata kompetencë për të bërë këto çmendurira dhe marrëzira, se do themë gjëra të tjera, ose ju e dini që ne punojmë me letra, nuk punojmë me hartime. Prandaj është momenti të gjithë të thrasin mendjes. Kjo është i kushtetut që e ka votu populli shqiptar, koalicionit i ka vendosë populli shqiptar, ta lexojnë nënin 96, dhe tjetra duan të bëjnë pa koalicione, ta vendosin referendum, s'ka asnjë problem, nga ana ime s'ka asnjë pengesë, kur dëshirojnë, duan të heqin koalicionet, pa tjetër. Populli le të vendosi, do koalicione, apo nuk do koalicione. Kjo është thelbësore për pluralizmin politik, për demokracinë dhe për shtetin e së drejtës. Tjetër, sovraniteti në Republikën e Shqipërisë nuk i përket as parlamentit, as presidentit, as pushtetit lokal dhe as kujt tjetër. Sovraniteti lexojeni dhe ta lexojnë mirë gjithë ata që se kanë lexuar një kushtetutë në Republikën e Shqipërisë, ta lexojnë mirë, sovraniteti i përket popullit. Dhe këtë çështje e ka vendosur populli, e keni në pikën 96 të kushtetutës. E ka vendosur bashkë me Venecian, e ka vendosur me pjesën e përgjeshme të opozitës që në atë kohë mori pjesë me në krye lakun e mençur që na mungon sot Sabri Godo, e ka vendosur me referendum, mbas konsultimeve dhe mbas gjithçka e tjetër. Në Maqedoni partia e parë ka qenë apo forca e parë është një subjekt, një koalicion, i ish kryeministri Zaev dhe përsëri nuk bën dot që ai do bëj dhe një koalicion tjetër me dikë tjetër apo është çështje e tyre. Këto janë thelbësore, janë esenciale për demokracinë, edhe ne nuk do zgjidhim asnjë model lindor. E kemi për kacin ton një herë mirë. Na mori një herë qafë Jalta, sa shuishin rrethanat e luftës së dytë botërore, e na kalon si kusur të Jugosllavisë, por tani e kemi rrugën tonë përcaktuar, jemi anëtar të NATO-s dhe vetëm do të shkojmë, do të bëhemi anëtar të Bashkimit Evropian. Marcela Karapanço, A2 CNN. Zoti President, për para 2008-ës ne kemi pasur lista të hapura dhe me ndryshimet kushtetuse të ati viti, ju në fakt ndër të tjera, për shumë arsye të tjera, hytë në grevurie. Sot po shkohet drejt një qëndrimi për t'i hapur listat edhe me votimin që pritet bëhet në parlament pas pak ditësh. A përmbush një nga pritshmërit tuaja të aso kohe si politikan, por edhe si president, hapja e listave e para dhe e dyta, të lutem, ju folët pak për referendumet dhe sot
në postimin e parë që bë ishte diferenca mes Zvicrës dhe Shqipërisë, por a duhen çuar të gjitha ndryshimet zgjedhore në referendum, duke mos përmendur vetëm koalicionet, por gjithë ndryshimet që bëhen, a duhen çuar tek populli? Faleminderit. Çdo çështje thelbësore që ka të bëjë me sistemin, patjetër që duhet të shkojë tek populli. Nëse dëshirojnë, patjetër, edhe për lista të hapura, edhe për çështën e koalicioneve, le të shprehet populli për dy pika si të dëshirojë. Dhe unë personalisht si president jam po për lista të hapura dhe patjetër po për koalicione. Kush do të bëj koalicione, kush do të mos bëj koalicione? Populli nuk e ndalon askush që një parti të japi shumicë të plot në mënyrë legjitime dhe demokratike. As nuk e ndalon dikush që të bëj koalicion një herë, pastaj të mos bëj koalicion. Kjo është thelbësore për demokracinë, për shtetin e së drejtës dhe për legjitimitetin dhe për ushtrimin e sovranitetit nga ana e popullit të Shqipërisë. Më duket se jam shumë i qartë. Ata që nuk duan ta kuptojnë, nuk kanë dëshirë ta kuptojnë. Pa do ta kuptojnë një ditë. Patjetër, po shpresoj ta kuptojnë sot, mos jetë vonë për ta, sepse secili duhet i lërë një vend vetes në të ardhmen e Shqipërisë. E kam thënë gjithmonë, Shqipëria është një vend plot diell, ka diell për gjithë. Eksola Sheu, Fax News. Zoti Meta, si do t'i frenoni ju ndryshimet kushtetuese nëse ato miratohen në seancën e 30 korrikut? Dhe së dyti, a keni një përgjigje për Zoti Rama, kur ditën e djeshme në konferencën me gazetarët ju akuzoi ju se jeni kthyer në selit opozitës? Faleminderit. Unë mbështes plotësisht qëndrimet vizionare dhe tërësisht përgjeshme të kryeministrit Rama, të cilat i kam postuar në Facebook, në Twitter, edhe ju i keni, ku ai shpreh shumë qartë që ishte i gabim serioz ndryshimi kushtetutës në mënyrë të nxituar në vitin 2008, edhe pse parlamenti ishte tërësisht legjitim se ishte rezultat i një rotacioni dhe dy forcat kryesore kishin mbi 125 mandate plotësisht legjitime, dhe që një gabim i tillë nuk do të ndodhte kur. Tani mendoni ju në një kuvend me 122 formalisht në kundërshtim me standardin kushtetues të 120 deputetëve që nuk kam shpikur unë që është kushtetutë, edhe ju dini shumë mirë që nuk se çdo thot. Në një parlament ku 40 deputet, jo për fajin tim, për fajin e tyre, sepse nga dëshira e madhe që i përzum këta të opozitës edhe që këta ikën, do të zvendësojmë me shpejtësi se kush e di mos ndodhë një gjë dhe normalizohet situata dhe mund të na kthehen. Kështu që mendoj që gjërat janë tepër të qarta. Unë nuk e zgjedh fatin e askujt. Secili e cakton vetë dhe zgjedh vetë fatin e tij. Po që dikush të marrë guximin e të flasë në emër të popullit shqiptar, ky është një guxim që vjen vetëm nga marrëzia ose nga probleme të tjera, por kursesi që nuk vjen nga kushtetuta e Republikës Shqipërisë. Bolle kanë lënduar kushtetutën e Republikës Shqipërisë. Bolle kanë